Përplasja me Kryebashkiakun e Vlorës Dritan Leli vazhdon të jetë prezente. Dritan Leli ka refuzuar edhe sot që të jetë pjesë fizikisht e mbledhjes së Këshillit Bashkiak të thirrur nga këshilltarët në ambientet e Universitetit Ismail Qemali, kërkon që ky takim të zhvillohet online, pra të mos jenë ball për ball në një tryezë. Ndërkohë që këshilltarët nga natyrë janë mbledhur nga sallat e universitetit, aty do shkojmë ne në këto momente me gazetarin tonë Elton Nika për të parë se çfarë po ndodh. Elton, duket si pjesë teatri po duket në fakt, pavarësisht se po zhvillohet në universitet. Çfarë po ndodh në Vlorë? Atër, Këshilli i Bashkisë ka zhvilluar sot një mbledhje tjetër jashtë radhe me një pikërendit ditës rikëthimin dhe tyrë të sekretarit e Këshillit të Bashkisë, zotit Agron Gjipali. Në fakt, ka një shkresë të Bashkisë së Vlorës, dhe sekretarit Bashkisë së Vlorës, zotit Dritan Leli, ku njofton Këshillin e Bashkisë së Vlorës për daljen e pension të sekretarit Agron Gjipali, pra përmbushjen e moshës së pensionit dhe zgjedhjen e një sekretari të ri për këtë fakt. Duket se të paktën përplasjet që kanë nisur prej kohësh mes Këshillit të Bashkisë dhe kryetarit të Bashkisë së Vlorës Dritan Leli kanë bërë që këshilltarët kërkojnë një mbledhje jashtë radhe duke i quajtur ose duke cilësuar këta të fundit si largim nga puna të sekretarit, ndërsa kanë vendosur mbledhjen jashtë radhe, ndërkohë që vetë kryeqytetari i Bashkisë së Vlorës zoti Dritan Leli nuk është paraqitur, madje ka dërguar një link për që në online në këtë mbledhje. Me 40 vota pro dhe 2 kundër, me pjesëmarrjen e 42 këshilltarëve është vendosur që Agron Gjipali të vijojë të qëndrojë në detyrën e sekretarit të Këshillit të Bashkisë. Tani këtu më sqaro pak. Ka edhe një deklaratë. Elton, më sqaro pak këtë, pastaj tek deklarata. Po. A ka të drejtë Këshilli Bashkiak të marrë vendimin pa firmën e kryetarit të Bashkisë? Pra si ndodh, si është procedura? Të paktën nga ajo është Këshilli Bashkisë i cili emëron apo largon sekretarin e Këshillit të Bashkisë. Në fakt, në shkresën e tërkuar nga kryetari i Bashkisë së Vlorës, ka një njoftim thjesht që zoti Gjipali ka mbushur moshën e pensionit dhe që Këshilli duhet të zgjedhë një sekretar tjetër të Këshillit të Bashkisë. Në një deklaratë online që vetë kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli e ka thënë vetëm pak pas mbledhjes, ka konfirmuar se duhet të sqaroj opinionin publik, ka theksuar në deklaratë që edhe pse sekretari i Këshillit të Bashkisë zgjidhet nga Këshilli i Bashkisë, ai nuk është antar i Këshillit Bashkiak, pra nuk zgjidhet nga vota e popullit, ndërsa marrëdhëniet e tij të punës rregullohen me anë të legjislacionit të punës, më saktë ka qenë deklarata e Lelit. Mbetet për të parë gjithsesi se si do të vijohet kur kemi pas pak ditësh sërish një mbledhje të Këshillit Bashkisë, parashikuar në datë 22 qershor, por kjo është ajo mbledhje që nuk u zhvilluar vetëm pak ditë më parë për një debat publik me kryetarin e Bashkisë së Vlorës. Dërkohë, Elton, përplasje të cilat po. Të lutem, më sqaro edhe diçka tjetër. Pse kjo mbledhje, qoftë edhe jashtë radhe e këshilltarëve Bashkiak të Vlorës bëhet në ambientet e universitetit, kur Bashkia e Vlorës besoi duhet të ketë një sallë të këtyre mbledhjeve. Cila është arsyeja? Se dhe momentin e parë tentuan ta bënin në teatr. E vërtet, atë që duke të thënë, Juli, në fakt, mbledhja e parë u tentua të bëjë në teatr. Teatri ishte një institucion i varur nga Bashkia e Vlorës, normalisht dyert që ndruan të mbyllura, në shkresën që kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli u dërgoi këshilltarëve, kërkoi që mbledhja të zhvilloj online për shkak të situatës dhe masave anti-Covid. Duke parë, duket situatën këshilltarët që një gjë tillë nuk mund të zhvillohet në teatr apo në një ambient tjetër që është në institucion, janë institucion varësit Bashkisë Vlorës, zgjodhin që atë ta zhvillojnë në një nga sallat e Universitetit Ismail Qemali të Vlorës, aty ku universiteti u hapi sallën për zhvilluar mbledhjen me prani fizike dhe jo online. Dhe kush e paguan qiran e sallës universitetit? Kjo mbetet për të parë. Jo, mbetet për të parë se janë taksat e blonjatëve normalisht. Prandaj dhe të pyta, a duhet këtë normalisht një salë që duhet a shfryzoj Këshilli Bashkiak brënda ambienteve të Bashkisë? Pa tjetër, ka një salë. Ka një salë, qoftë edhe ajo e teatrit Petro Marko, të thashë, është një institucion i varur nga Bashkia e Vlorës. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli ka ngulmuar gjatë disa periudhe që mbledhjet e Këshillit të vijohen të bëhen online ashtu siç edhe ka ndodhur gjatë gjithë kësaj kohe, pra të mos bëhet me prani fizike, duke respektuar masat anti-Covid për pjesëmarrjen e grupit madh njerëzish në një sallë. Gjithsesi duket se kjo nuk u ka pëlqyer këshilltarëve, të cilët kërkojnë që ta zhvillojnë fizikisht mbledhjen siç e kërkuan pak ditë më
parë në sallën e teatrit Otto Marko, por edhe sot në ambientet e Universitetit Ismail Qemali të Vlorës. Ka rënë poshtë ideja që në këto mbledhje do duhet të ishte prezent edhe kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri Edi Rama, pra mund të quhet një dëshirë e haruar duke parë qëndrimin e Lelit, gjithmonë që nuk paraqitet në këto mbledhje. Në mbledhjen e parë, në shkresën e mbledhjes së parë që është kërkuar nga një grup këshilltarësh për debat publik, ose nëse mund të akthemi në tonjë za gjysh publik në kryetari Bashkisë Vlorës, është teksuar që pritet tjetë i pranishëm edhe kryetari Partisë Socialiste apo kryeministri Edi Rama. Në fakt, një gjetil nuk ka ndodhur atit në sotme, pritet në mbledhjen e radhës e cila është parashikuar në datën 22 qershor, ka një kërkesë tjetër që është dërguar për mbledhje radhe të datës 22 qershor, por në këtë kërkesë nuk shkruhet apo nuk deklarohet që mund të jetë i pranishëm edhe kryetari i Partisë Socialiste Shqiptare apo kryeministri Edi Rama. Mbetet për të parë nëse në vim do të kemi një prezencë apo jo të kryeministrit Edi Rama në mbledhjet e Këshillit të Bashkisë së Qytetit të Vlorës, kur dihet që tashmë prej një periudhe vijojnë përplasjet edhe publike mes kryetarit të Bashkisë dhe Këshillit të Bashkisë së Vlorës. Elton, falenderoj. Faleminderit atëherë edhe për këtë raportim të kësaj situate që po duket se do zgjasi deri në një lëvizje përfundimtare edhe për zotin Leli, kryetarin e Bashkisë së Vlorës.